Kishte shkuar për t'i hapur varrin familjarit të vdekur, por vdekja ja kishte ndaluar punën në gjysmë. Gjemail Gjemajri, 33 vjeçar, po bënte gati varrin për kushëririn Sejdi Sejdion, i cili kishte ndruar jetë vetëm 2 orë më parë, por në varrin e tij pësoi infarkt në zemër dhe ndroi jetë. Familjarët edhe të gjithë banorët e fshatit Dobratin të Podujevës e përjetuan rënd humbjen e dy familjarëve brenda të njëjtës ditë. Pas rastit tragjik, varrimi për të dy ata u vendos të bëhej bashkë. Shiu që nuk pushoi për asnjë moment, nuk i ndaloi gjithë këta njerëz që të vinin për t'u dhënë lamtumirën e fundit, atyre që vdekjen e gjetën papritur. E të afërmit e tyre për Tribuna Channel shpjeguan ngjarjen. Dy kushërit, cilët faktikisht kanë qenë edhe kushërit mes veti, Sejdi Sejdiu edhe Gjemal Gjemali, kanë vdekë në intervalin kohor, dikon rrëdhë 2 orë mes. Ngjarja ka qenë kështu, Sejdi Sejdiu ka vdekë nga një smujtje që vujtje vonte ma heret, edhe derisa ka orë Gjemali, 33 vjeçar, për me nëndimun në organizimin, fillimin në organizimin të rrëdhë ceremonisë dëvarimit, pa prit maskaron, pa ndjenja në tokë, edhe kemi provu me ndihmu ato për ato, edhe në emergjensë, mjekët kanë po të pa mundshme për me ndihmu me rikëtin në jetë mirë, po s'ka pas sukses. Dhe me thonë, gjithë kje ka ndodhë, dikun në ratë brenda 2 orë, vdekja 2-ve. Kjo është edhe që e karakterizon edhe veçan prej vdekjeve tjera të natyrshme që ka ndodhë maherët të mshatin tonë. Është për rastet rralla, pak të nësa edhim, disa gjenerata nuk ka pasur një kod gjatë. Sejdiu kishte vdekur pas një sëmundje me të cilën u ballafaqua, ndërsa Gjemajli nuk vuante nga asnjë sëmundje.